As-salatu wa salamu ala rasulna Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din. Allahun e madhuar e falenderojmë, vetëm për ndihmën dhe falë kërkojmë. Lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin i Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i familjes, i shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërlozat në takimin e kaluar kemi trajtuar temën e një betejë të rëndësishme, të rrezikshme kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një kërsnim i madh që i ardhi pejgamberit sa më pas çlirimit të Mekës. Dhe kjo kërsnim kështë të bëndë me pregaditjen e madhe, dhe kemi përmendur që qëfar pregaditje bëhet fjallë dhe për qëfar betejë bëhet fjallë për të sulmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Fisi Hawazin edhe fisi Thekif, dy fisit mëdhaja, numerikisht, varurës të rakisht, janë ditë të kërcënuar me qlirimin e Mekës dhe tashmë po përgatiten me esmu pejgamberin alayhi sallatu wasallam. Qlirimi i tyre ishte me esmu pejgamberin sallatu wasallam në Mekë, do në që me e këthy Mekën prapë në duartë e idhujtarisë. Dhe pejgamberi s.a.s. posë sa muali këtë lajmë, levizi që delë prej Mekës, që mësë zhvillohet betejën në Mekë, ose asë në afërsit Mekës, po sa ma largë. Andaj posë sa muali këtë lajmë pejgamberi s.a.s. dhe dëgjoj për pregaditjet, me njëherin dhe muri masë të duara për të levizi. Dhe kemë përmendë se pejgamberi s.a.s. në Mekë ka qëndru 15 dit, ose 17 dit, dhe ka dalë për Mekës për me umbrojt nga sulmi këti fisi. Kemi thënë se kanë marë pjesë në qlirimin e Mekës 10.000 sahabe, ushtarë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, muhaxhir, shumica e tyre ansar, dhe disa prej fisëve tjera arabe që kanë qenë në rrethinë të Medinës. 10.000 kanë qenë. Të gjithë të 10.000 pejgamberi sallallam i ka mobilizu më unisë drejtë vend betejës dikon largë Mekës. Dhe është ndihmu edhe me 2.000 të tjerë nga muslimant e ri të Mekës. Kërë që janë bëtë 12.000 vetë. Pejgamberi sallallam e ka qliru Mekën në ditën e 20 muajt Ramazan, vitën e 8 të Hijretit, ka qëndru në Mekë dikon 17 dit ose 15 dit, e që i bje ka leviz në ditën e 7 të muaj Shawal, në drejtim të fisit Hawazin e fisit Thekif. Mirë për me leviz, pejgamberi s.a.s. me ka pase dhe të pregaditja ushtarake e sahabëve nuk është e mjaftushme. Nga se si kur që dini, pejgamberi s.a.s. nuk është njës me armatim të ronë drejt Mekës dhe e ka qëndru pa luft. Dhe nënën tjetër fisit Thekif dhe Hawazin, këtë dy fisit kanë qenë shumë të armatosu dhe ushtarakisht pregaditën, andë e shdash më bu një pregaditë pak ma specifike. Dhe pejgamberi s.a.s. ka pas nëmi për furnizim, edhe në aspektin material, edhe në aspektin e armatimit. E ku me e gjithë armatimin? Në Mekë ka pas trektar të armëve, që kanë bëjë trektim me armë. Për të një ka qenë Safuan ibn Umeje. Kush ka qenë Safuani? Ajë që e ka bo me pejgamberin s.a.s. marvesh në Hudejbjes. Ky endë së bu musliman, ka me në shirkë, nga se ka marë për të sigurit djali ti, i që është bu musliman, dhe i ka dhonë sigurit pejgamberi s.a.s. Në Mekë ka pas endë, pas të një me caj, ka pas endë dhe muhon më shrikë, që ka me në shirkë kënë ty, ka me në mëzbesim endë, i ka të leru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Safuani ka qenë një prej trektarë më të mëdhaj arab të armëve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërku për ti që me i dhënë armë. Në në përëtjo për të copat shumë të armëve, të përzmorëve, mbrojtseve, shtizave, keq ka i duhet një ushtari më pregatiti. Dhe i ka thënë që me armë neve, në armën e vend betej, për me i bartë armët, nëse i ka pasë edhe deve, kejt i ka pasë të gashme, dohon, pregaditin komplet,
me e quar matimin dhirë në fush betej. Atëra i ka thonë, e gazben, ja Muhammed, a po më detyrona Muhammed, a po me qef. Jo, ka thonë, pejgamberi, është huazim, po të huazaj, të paguj për këtë. Atëra, ka përgatitur sa ka kërku, dhe i është përgjigj kërkesë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në një tjetër pejgamberi ka kërkuar edhe prej një kushëri të afërt të tij, një djalit agjës të tij, i cili gjithashtu ka qenë i njohur me tregti me armë. Edhe atij ka kërkuar pejgamberi që më ndihmuam. Edhe ai ka dhënë me qira, në kuptim huazim, i kthen, nëse dëmtohet diçka, e kompenzon dëmin e kështu me radhë. Krasaj pejgamberi ka kërkuar edhe nga pasanikët e Mekës para borç. Nëse ka pas sahabët varfën, nuk kanë pas mundësi me i siguru vetës une asë vesh mbathe, asë vëshim për betej. Nërso pejgamberi sa nuk i ka pas mundësi nga arka e shtetit me siguru, edhe ka qenë lërgë Medinës, pa dhe ka pas haxhimet mëlaja për Mekën, ndaj edhe ka kërku nga tujarët e Mekës, nga njerës të pasën Mekë, ka kërku që me e financu këtë ushtri për më umbrojt, e pastaj pejgamberi sa ju garanton se gjithë ata që kanë financu ushtrin ka me ua kompenzu këtë financim. Dhe kur është plëcu aja lasia kërkuar, është njës pejgamberi s.a.s. në drejtim të venit ku do të ndodhë beteja. Ka ndodhë në Hunejn, në venit quajtur, një lugin e quajtur Hunejn. Ndërsa në Mekë e ka lën një zëvendës. E ka pas të rritë pejgamberi s.a.s. ka dalë në udhëthime, e ka lën dikon zëvendës. Edhe Medinë e ka lën gjithmonë. Gjdo beteja që ka dalë e ka lën dikon, kjo është përgjegjësi, kjo më smelon çështjen, domthonë bëhet kaos, të ndodhen një papritur e kështu më kalon. Kjo është përgjegjësi dhe tash kjo është udhëzi këtij vendi. E kalon një djalë të ri, po një musliman i mirë, e ka pasur në Atab radiallahu ta'ala anhu, e këtë e kalon pejgamberi son në udhëheqjet e Mekës. Dhe është nis pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në drejtim të Hunenit. Domthonë Huneni nuk ka qenë planifikuar me kon vend betejë. Ka qenë planifikim kush Mekëja. Por pejgamberi ka dalë për Mekës për arsye të shumta. Një prej tyre ka qenë se situata në Mekë ka qenë ende, domthonë e brisht, e paqëndrueshme. Me sa është rru dhe më u botën e betejë ka mundi që Kurajsh të Mekës, domthonë e keqpërdorën situatën dhe mundi që pas spinë me godit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Nuk është i sigurt prej tyre ende, nga se ishin ende on ditë njoma, vetë sa ka përfunduar. Plus asaj Kurajsh të Mekës nuk e kanë dorzu me dëshirë Mekën. E pas kam pas mos i më rezistu. Andaj janë dorzu. Dhe kështu që gjitha këto kanë bërë të, domthonë të parësueshme qëllimin Mekë. Mos lasëm se është vendi i shenjtë me luftën e Kaabës, është shumë të tjera që e kanë detyruar pejgamberin me lëvizjen e drejtim on të fisit Hawazin dhe Thaqif. Dhe të fisit Hawazin dhe Thaqif kanë lëviz në drejtim të Mekës, dhe kur kanë dëgjuar se është nisë pejgamberi alayhi salatu wasallam, atëra kanë shikuar se ku mund me përgjithë një vend më të përshtatshëm për betejë. Një vend, një fush, një lugin ku mund të lëvizet me veçanërisht me kuaj, nga se kanë pas shumë kalorsa. Nuk këta këtu lëvizet kanë pas shumë kalorsa. Është dashur një vend ku, domthonë, lëvizet lehtë dhe goditet lehtë. Edhe është përgjithë lugina Hunejn. Mirë, po ata kanë ardhur para pejgamberit asom në Hunejn, dhe kanë pas mundësi me i përgjithë vendet më të përshtatshme, me vendos kursa sikurse kemi cekën në takimin e kaluar e kështu me radhë. Rrugës e kushku pejgamberi asom në këtë vend, në këtë fush betej, ka ndodhur dy gjëra interesante para se me kalu tek betejat. Rrugës e kushku pejgamberi asom është ndalë me një vend me pushu. Dhe ka qenë një dru ku pejgamberi ka varë shpatën e tij, parzbuën e tij dhe shtremën e pushu. Fisi Hawazin e fisi Thaqif ka ndërgu spiuna që me u përzim me ushtrinë e pejgamberit s.a.s. dhe me marë lajme. Tëmën, si është morali kësa ushtrije, së e në gatë që me luftu, si o pregadite, me marë lajme. Tëmën, si kurse ndodhë në për ushtrinë dushme që të spionohet armiku dhe mirën armë, mirën informatet e duhurave. Dhe njerën për i spionëve aqë fëthel infiltrohet, nga të tërë kanë qenë donë edhe njerëzit, të është numit 12.000 njerëz, ju që do kushe ka njoftë tjetërin, me që një kështë ta 2.000 vetë, 3 që kanë ardhë,
plasë kanë pas arabt, domthonë në shkëtin kur kur kanë udhëtu e kanë mbulu fytyrën për shkak të plorit dhe zollës që ka sulmu fytyrën e tyre për shkak të erdhave këtu në rond. Edhe këtu në rond ka pas mundësi të kamuflojë dhe u maskuë pas më e njohur. Është infiltruar derisa ka papë kanë duke pushuar dhe ka vrapuar ka kap shpatën për me esru me mbyt pejgamberin alayhi salatu wasallam. Qase gjithmonë këtë kanë pas zotën edhe qëllim apo e keni pa shpesh herë kur është sulmu kush pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nëse ky goditet, realisht pastaj let fijet shpërtallohen. Let pastaj bie ndërtesa apo. Nëse koka këto ndërtesë dhe shtylla e saj bie. E ka kap shpatën dhe është mbi pejgamberin nga gjumi, nga se ka pas të vizë është mbi edhe ja ka drejtu shpatën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I ka thonë kush në bron tash me atë kuptim e tash. Shikoj. Ato pejgamberi sallallahu dihet ka qenë on stabil i qëndrushëm, ka qenë shumë trim, i guzimshëm. Dhe pa u hamen të fakon Allahu. Dhe Allahu Gjallahu Ala, on, e ka dritë dorën atë njëri ju, është letë për Allahu Gjallahu Ala, dhe i ka ra shpata. Dhe një sahabi ka qenë afër, e ka lidhë këtë njëri, dhe ka dash me, dhe menjsh me vra. Ka thonë për kamarës në mos e prekni. Lejle së shkona për. Lejle së shkona për. On, i ka thonë sahabis, a i sahabi ka njërë Rasul Allah, ky ka ngritë shpatin me të vra, e pelëshojmë, ka thonë pejgamberin, Allah është ai që mbron. Realisht, kësë ka pasë, ka me bo. Se Allah i ka përmtu pejgamberin maherët, maherët që kanë dhëbitë, Wallahu ja asimuka minen nësë. Allahu ka me të mbrojë ty për njerëzve. Dhe prej asë ditë, pejgamberin s'ka marë roje muave. Dhe në ditë ka pasë kujdestojnë, kur ka zbitë ajitë, se Allahu ka me të mbrojë për njerëzve, ka qenë, ta është më garancë, se Allahu e ruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me ajet kuranor. Prandaj pejgamberi sa ka patuz me vrarë këtë njeri, ndoshta ashtu zon rastin, buret musliman, është këtë sjellje më mirë ose më e vrarë. Dhe e ka lëshuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në kjo bindje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetë ka qenë shembull dhe model i një stabilitet dhe një guzime. Do të marrim dobi të kësaj, por ka qenë një rast interesant që ka ndodhur gjatë rrugës apo. Një gjëra tjetër që ka ndodhur gjatë rrugës ka qenë gjithashtu të rrugës se në mesin e këtij grupi 12000 vetëve, më thash ka pas musliman 3. Vetëm këta 2000 vetë Mekës kanë qenë ende të njohur, si kanë marrë mësimet e duhura, kanë pas ende njolla cirkut, don kanë pas ende mentalitet të kaluarës, pa u filtruar, pa u pasur mirë. Dhe kanë kaluar pranë një druri se ka qenë i shëntnuar të arabt, on të fisit pagane i dhujtarë të arabëve ka qenë shëntnuar. Nëse për shembull luftari e ka varë armën për atë pëme, ka qenë, domthonë, një lloj bekimi për këtë shpatë që ky ushtar në betejë atje të shumë i suksesshëm. Dhe kjo pëme ka pasur dhatu anwat. Dhatu anwat. Kështu ka pasur anwat. Dhe kur ka kalu pranë kësaj pëme, kanë thonë, o i dërguar i Allahut, pse se kemi ndarë një pëmë, tash kjo është pëme shirkut. Po ti tash bekon anëve një pëmë tjetër, kërë e i varën shpata tona dhe bekohen shpata, me ditë mentalitet. Kanë qenë tri, nuk kanë ditë. E këtu ka ragu pejgamberin, ka thonë, Allahu Akbar, Subhanallah, innaha sunan. Kjo është zakon, thonë, kështët njerët bin prej e shejtanit. Keni thonë, si kurse ka thonë bënë Israel, i gjallena ilahen, kema lehum, alihe. Në bënë Israelit të nërlëzër, Allahu Gjallua posa i shpëtoj nga faraoni, ata e ponë me sytë vetë fuqinë Allah Gjallahu Ala. Ata e përjetuan drejt për drejt si Allah një armik që ata asë ondër s'kam pa se Allah se sa i komu shkatru. Asë ondër s'kam gëzu me pa për faraonin. Asë ka qeni pushtetëshëm, asë kanë qeni styrë për për ti, ta që s'kanë paramenu ata fara se faraonin. Dhe Allah Gjallahu këtë armik që sa ku i ka shtype, i ka persekutu, i ka dhunu e kësë më radhë, po e shkatru në Zotë Gjallahu Ala, pa asë të interim nga njerët, vetë. Do me përbysin nga ana e valve ditë, thëmë. Dhe posa ka ndonjë breg atje, që ka, mas këti shpëti, me njere, posa ka ndonjë breg, i kam pa një popull, do me thonë, ka e adhuru një idhull. Dhe ju ka po përshtype me e pa zote, kështu, me ku një formësum zote. Jo, pa e pa. Së ka po përshtype me adhuru, pa e pa. Edhe ka ndonjë musës, ja, musës, ka orke në Kuran, i gjë allena ilahën, në e bëdhë nevi një zëtë qështu e preku, me farkuj, me e kështu, si kurse ka ta kanë zotë allo. Në patim ka ragu Musa alisam dhe ka... Në kuptim, a i në normal ju.
Vetë sa e pata, e patë Zotin që është një manë. S'ki me me e prekë, a s'ki mu fërku për Zotin. Kino me lujë dhe madrua në gjellë u anëm. Dhe kjo është edhe statë, sa të shumë njerës. Fërkuam për manët caktume, apo bëjë manët caktume, në të kuptim që nuk i bëm për shtypi veç kështu vetë me të mi qurë durë për bëjë dobë. Në që është fatë i duket kjo puna, për. I duket bashkë, pa u prejkë ka pake, pa u fërku ka pake, kështu mërët. A daj ta pekanë shumë, im në ha, sunen. Kjo është traditë. Kështu shëjtoni njerës i mashtranë. On që në emër të bekimit, në emër të dërmjetësimit, në emër të adhurimit, ju përsaktan pastaj idhuj tjerë të adhuruar pas Allahu xhallahu ala duke i dëmuar nga rruga Allahu te bareku te ala. Dhe i qortoi pejgamberin për këtë çështje, mirë po nuk ndërmori masa ndaj tyre normalisht, nga se e mirë kuptoi gjendjen e tyre se ishin trinë në Islam dhe kishin për më mësuar. Dhe vazhdoi pejgamberi sa pa gjëra të tjera interesante, derisa ka arritë tek vani, domthon i quajtur Autas afër Hunenit. Këtu kërë është afru pejgamberi i ka zonë nata. Dhe atër pejgamberi s.a.s. është logarua të ka vendosë me pushu, ka se ka mundin në mëngjes të bëhet beteja, që ushtarë të marrin fuqi, të pushojnë e kështë më radhë, dhe ka përsaktu rejtarë që kujdesin dhe ruajnë të natën, se e mos pëndodhë një sulm i befasishëm, e gjdo sulm i befasishëm ka kostën e vetë, dhe gjithmonë dëma është në pastaj në favor të sulmuesit, se me nëzonë gjumë, por lem të desa të dërmen masa, desa të ka parmen, atëra mundën shumë gjëra me ndryshu, pa në pekosht i ndërmer të sebebet e duhra dhe ruhe i sa kështë e mundësi nga gjdo sulm i befasishëm. Dhe aty në mëngjes, në të natën kanë pushu aty, e pasaj në mëngjes, pasaj kanë falë sabon, veç tashmë armiku ka qenë për balë tyne dhe ka fillu beteja me shumë të papritura për sahabët e pejgamberit, sa që në gjirë në parë ka ndodhë një thyrje sahabëve, si kurse kena me sharu pasaj me detalisht në takimin e arshëm i shalafë. Mirë për du më nërë me disa dobi, vetëm te, kjo pjesë që e përmendiri më tanë. E përmendiri fillim të në vëndë lezër, se pejgamberi s.a.s. ka kërku armë hua nga kush? Nga Safuan ibn Umeje. Ka qenë idhë të mëshik, armik i tijepë. Në të gjitha të nëzëlezër, në të gjitha ligjet, në të gjitha përvojat njerëzore, është e zakonëshme. Kur një ushtri e pushton një ven, e merë një ven, gjeja e parë që ndodhë, cëla është qërmatuar që ushtrisë. Apo, mas pari, jo hek armët. Me ku nishtë një kurse nuk kjo të ketë, pejgamberi nuk jo mura omtëm. E dyta, pejgamberi s.a.s. se ka marrë Mekën, nuk e ka marrë Mekën për shambull me marveshje. Mirë, qka keni ju, unë jo luve që unë, s'ka qenë kështu, apo? Mekëja, që është marrë Mekëja? Me dërzim ka koreshtë, e në dërzu ata. Do në tash kush është tash udhëheci Mekës? Muhammedi s.a.s. Nëse është udhëheci, nëse ajo është udhëheci, edhe pruna e banot Mekës i takon kujtë. Këti u dhejsi, a i kodet mjë omorë. Me gjithat, pejgamberi sëllëm, deshti me të regu se nuk ka marrë me u amarë pasunin, nuk ka marrë me u uzurpu pronat, asgjë. Përnda i tha, Safuani me e gëzbën një Muhammed, a me dhunë një Muhammed, a me zërë, s'kom qara pa të dhunë, me që të di. Jo, tha, harjetën, tha, hua pa t'i marë, hua pa t'i marë. Dhe tha, pejgamberi sëllëm, gjitha dëmtim që i shkaktuat armëve tua, përzmoreve, gjithë shka, këna me ta kompenzuohet. Dhe borxhin që e mori nga thash banorët e Mekës. Edhe aty ka pasur si pejgamberi konfiskim ose për shembull, me atë pasuri mushrikët e Mekës e kanë luftuar pejgamberin plot 20 vite. Apo ti 20 vite me këtë pasuri ke financuar ushtrime me luftu mu. Do ka qenë normal me konfiskuar pasurinë për shembull. Ose me kërku shteti normal, kër është në situata kritike lufte, kërkon që domthon populli me mirëmbajt, kjo është normale, apo? Nuk e kërkoj çfarë, u amur qira. Dhe pas betejës së Hunenit, pas fitores në Hunen, sikur se do të vijë inshallah, pejgamberi u kthet gjithë ato. Kaç i ke dhënë ti? Kjo është joja, këtu është shtëpia tua, kjo është kaç këtej u ka kthy pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Shikoj domthon çdo situatë pejgon tregon se nuk ka marrë me u amur dunjën apo. S'ka marrë për dunjën tua. Nëse Allahu xhallahu ka ja ka ofruar dunjën nëse ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo. Sikur të ka Gjibrili nga Zoti xhallahu ala me pyet. A don me kon
A dënë me qenë ti Meliken Rasula, mret pejgamber, apo dhe me kun abden Rasula, a me kun rabbe i dërgumi Allah, të dhe përkishe me kun? E ka pyë Gjibrili. Nërsa, kër e ka pyë Gjibrili, i ka thonë pejgamber sëmë, kështë të thotë pejgamber sëmë, ma bënd të Gjibrili me krahën e ti. Në të kuptim, të vadhëja Muhammed, lype këto poshtë, bëhu më destë, bëhu rabbi Zotë i Gjellë Vole, mëse lip tjesë, dhe mund mret pejgamber, a thonë. Rype me kun me masën e gjithë njerëzë, me kun i thjeshtë, më destë. Dhe e ka pas mëndësin që Zotë me e shëndru Uhudin në Ari. E ka pas mëndësin. Asnë nga këto se ka doshtë të pejgamberi, sa thonë. Me të regu njerëzë se s'ka marë mi amor dunjanë në një vërë. S'ka marë mi amor edhe keni pa apëtër. Pasa, dhe më honë, kjo ka qenë kriza me madhe me fisën Hewazin dhe të Thekifa. Që ka në vizën e 8 hijri apëtër. Edhe në këtë ratë, është në Rumekja prap betej, prap lufta, prap probleme. Dhe mas njëve të gjysë, veç ka vdek për nga mërë të alë. Në kërveç një farlej stabiliteti është bë në gadish në arabik, tash vëndëse me i gëzu frytet e këti pushteti, ka vdek për nga mërë të alë. Edhe këtu ka vdek me përgjede ti. Nënë sikur se ka thonë pejgamberi sëmë këna me përmenë, në para muslimanëve ka thonë, e këtë e ka kuptuar që Abu Bekri. Ka thonë, një shok t'jua jenë, ja ka mundësua Allahu me zgjedhë. Apo da me shoqërinë e tokës, apo da me shoqërinë e qilit. Ate ka thonë, beli Rafik al-A'la, e ka përgjede shoqërinë e qilit, ka plasë në dhaja Abu Bekri, se ka kuptu se erë kuha me shku pejgamberit. Andaj, edhe kër e ka marë komplet, në vend se të shpak vile me e gëzu, ka vdek pikrisht, kër veç ka fillu pak me ishiu fritet, apër. Ska arë për dunja, apër. Nuk ka luftu për dunja, nuk ka luftu për bështet, asë për pasoni. E kjo është më të vërtet, mënej që një njëri cili është i sinqert, e kërkën të vërtetën, që kjo e mekës, që kjo rast, e shumë tjera, vëllaj mjaftojnë, me dëshmu për burnin e madhe që ka pasë pejgamberi s.a.s. Me dëshmu për madhështin e këti njëri sallallahu alaihi wasallam. Mirë po njerëz kërën të verbnu nga epshi, nga inati, për kundër këtyre fakteve. Edhe marrin guzim me qujtë pejgamberi s.a.s. i tille, kështu mëra, kështu mëra, mëra. Shtije se kjo është që vetë epshi, inati, lidhe s'ka këmë argumentatë. Lidhe s'ka këmë faktatë. Lidhe s'ka këmë kërkim të vërtetës. Kjo është një rast për 10 apo 100 raste që dëshmojnë. Sa i madh ka qenë Muhammedi s.a.s. Se ka dash, s'ka pas a i epsh për dunjapën. Nërga soj. Janë këtë rast, përna, nga i pushtuarin, nga i që e kanë duar, kërkan armë bërqë. Për çka për me mbrojt venim? Nga sulmuësit e ndryshme. A gjithashtu të aja, e dyta të vëzër, onë sulme që e shkot pejgamberit Alehi, onë gjithë mën e kanë sulu me e godit pejgamberit. Në kja është gjithë mën kështu apë. Në sënuat goditja kokave, sënuat goditja e njerëzve që realisht ata frymëzojnë, ata instruojnë të tjerët. Nëse kështu ndodh, pastaj let bëhet me masë të gjitha të njerëzve. Let bëhet me masë të gjitha të njerëzve. A jo rastisht gjithë historisë, domthonë të islamit muslimanë më së shumti në fokus në goditje ka qenë kush dietar të ndryshëm. Sot hoxhallar të ndryshëm, njerëz që punojnë, angazhohen, dhe më në fokus, domthonë shikon gabimet. Jo me diçka ende më precize se mikroskopi që edhe një ndoshta po them kushtimisht një gabim më të vogël, shumë më të vogël që ndoshta nuk shihet, nuk vret në jetë normale, stërmadhohet. Shikoj çka mund, shikoj çka tha kështu më thonë. Pse? Nuk është çështja, do ka të bëj kjo me përmirësim të gabimit, po ta kam unë aty dert, ti mos më bëj gabim. Sa është kjo? Qase po të ishte kështu, do të ishte mira këtej ndryshe. Nështë e qasë e këtë një ushe, përë. Po, qasë e si bëhet, gabime së madhonë, synohet rënimi i simboleve. E që ka njerë muslimat nuk po janë të vedishëm për këtë qështë e mund me kone ata pjesë të këti aktivitetit të pandershëm për rënimin e simboleve të udhëzimit dhe të përmirësimit dhe shoqënive. Kur do kofshë ata? Kur do që, s'po dame që përgjëllor, kur do qofshë ata? Andaj, nuk e kanë kursu asë i moment, shiko. Dëmëhon, njëri ka rame përshu, me njëre, shansë e parë, ka arë për një qëtër, ku me sërmu? Muhammedin sallallahu aleyhi sallallahu. Mirë po, i dërguarja aleyhi sallallahu, e dëshmoj me stabilitet, me qëndëshmëri. Nga se të nëzër,
edhe mas me qenë garantës e Allah e mbron. Ajo mërmena se kështë me qenë kështu stabilit pegamës, ha? Pa dushim se po. Nga se gjdo musliman e ka nga një garantës. Se ka garantës në kështu drejt për dejt. Po men, me garantua Allah se nuk ndodhë asë gjëndunja. Jo, se ka kështu garantës. Pa ka një garantës edhe, qëta është e garantës? Caktimi Allah. Apo? Besimtuar e din që në momentet kur, do më thonë, është veshët nga mundësia e përrimit e që fatoj sebepi. Ska mundësi, është përshetë në muri, ska mos sebepe, po ska shkache mu. Atëre, qka bënë? Nuk gjënëzohet. Atëre aktivizohet të vëkulli në Allah në Gjellë Vërat me bindje se të kunë ska që mundu pas që ka caktu Allah në Gjellë Vërat. Apo? Dhe kë bindje në caktimin Allah dhe kë besim e banë me konë prapë stabil. Për kundër rrezikimit, për kundër kërcënimit, për kundër problemit e bën me kon stabil. Besimi në Allah xhallahu ala është faktori i fuqishëm i stabilitetit, nëse përdoret çdo lutje. Andaj pegon se reagonte, sikur se ndrosen virusi për mëna. Çdo tendencë me njollos besimin është e papranueshme për pejgamberin alayhi sallam. Mirpo, i arsyetoj pejgamberin. Nëse kërkesa e këtyre sahabëve realisht me rregulla, çka nuk kuptonte? Dalë për fjellë, atë e ndalë për fjesë, me regula, shkërkan të, do thonë me, apo, kërkan diqka që është shirkë, kjo është idhëtari, kjo formë, rrështë ta kanë po vepër të madhe, mirë, gjunat madhe, mirë, pejgamberi së sërëm, i qërtoj, po nuk ju tha, pëndonit e ka lau, hinin fit Allahot, pse, i arsyetoj me mësdije, me ignorancë. Dhe kjo është argument se kër njerëzit për shambull nuk kanë dhije caktur, mund me gabu, duhet me arsyetu me ignorancë. Ignorancë është arsye. Ska pas mësi me mësu, ska pas kohë me mësu. Situata ka qenë që është rëthonë të në tila. Ka faktor që realisht e bëjnë ignorancën të pranushme. Njerëzit i arsyetan, gabon qdo kush. A në shqipa për kështën nuk vrapaj me gjyku. Si këtë do njerëzit, me si të shkojnë dikën, me njerë gjykim është i kaqëm. Ka dalë për feje, ka dalë për rrugë, ka dalë për kësaj. Ka dalë Allah. Nërse se këtë këtë drejtë, nërse s'ka dashtë, se ka vë me qëllim, ka menu me bo diqka, veprimi ka qëllim, përsham, shumë arsye tjera. Edhe për kërkesa, shumë më minimale, të pa kërazu me këtë njëzve, dhe. Me njëre vërshujnë gjykime të përmë. Nërse njëri më i di shumë, për i ka merë zamë, njëri më gjelas për këtë fe, njëri i cili të mon, mbrojtësi maj madhë i kësoj feje, edhe i besimin në Allah në Gjellora, e shë që nuk gutët me gjykim, ka dalë. E gjykoj veprimin, tha këni thonë sikur se këta, veprime qështu, si veprim, qështu e veprimi, sikur se me kërku një zëtë tjetër pësë Allah, qështu e veprimi juaj. Mi po, nuk gjykoj për ta se ka ndak për feje, nuk tha jenë mushrek, jenë qafira, jenë kështu, ja, kësaj. E mirë, kuptoj gjenë të mjene, i mësa dikën, mësaje, para se me gjyku. Mësimi është para gjykimit. Mësaje njërën. Kësa debatët sot do njerët kanë qef me e bu, për shambull, aj që s'fale qka është, aj që s'bëm që qka është. Sa shpenzon energji vëdo me di qka është, pëse nuk shpenzon energji me mësu mu falë. Pëse nuk shpenzon energji me jaspegu qka është në mazi, me bote, me forma, e kështu me ra. Do njerët e kanë interesant, do në apetitin shumë zhvillu për me gjyku. Për me gjyku. Me për të njëta standarde që i përdojnë me gjyku dikën të tërë, si përdojnë dhe i vetës tina. Jo, kanë standarde dyfeshta. A i ka arsye kur ka banë. Shoku i ti kur ka banë ka arsye. Gjithë mund ka aty të gashme. Me për kur a i tjetër ka banë e aty s'ka pas të arsye kështë mërë. Me i pega arsove ishte i kujdasëm. E runë të dintetin e njërit, muslimanit. E mirë kuptan të, e arsëtan të, e kështë mërë. Nuk i qiti pefe, nuk i kuptaj. Dhe i mësoj, ja ta, kjo s'ban kështu, na s'bojm kështu, na s'kemi për këti druna, na s'kemi për druj, na s'kemi për gurë, s'kemi për të punë, nuk kemi nëjna me shku me prej këshpatën për dikun edhe me bekua, ja, s'ka nëve kështu. Ja, preke për zemre, në kuptim abstrakt, jo konkret, jo me marrë me fërku për zemre, më kuptu kështu, po. Le tjetë aj që e bekan këtë, po mënej, në këtë rast shpatën, po qka do koftë, lapsën tonë, punën tonë, kush? Besimin e Allahën, pasërtia jote, ndëshmëria jote, adhurimit, kjo është e që jepë bereqet punëve. Jo, fërkimi për punë, caktume ose vend caktume nga se kjetë të komunit, s'kem në vëna për të vëqë. Islami s'kame për të punë. Islami ka, është i pasën shumë besim,
Nuk ka me me e zavënsu, ose me e mbush bëshlukën e besimit, pasaj me, me vendet caktume duke i shejtnu, duke kërku bekime, duke, s'ka me për të islamë, nuk ka me. Ka do fe tjera që jenë zbraz në besim, së në mush zemrën, së një mush, bëtë java. E tani këto bërshle që i mushin me vendet shenjta, me gure, me, kjo është problemi i të tërkujt, në skenu e kështu. Besim në lanë, i spikum, Koran është aq i bukur, aq i bëtëshëm, aq i pasën, sa që e mush zemrën e besimtarët, besim të pasën, pa pas nevoj, për gjëra tjera alternative të pa nevojshman. Dhe kërët i mësej pejgamberi sasën, kujdes për ta, i arsëtoj, e kështu me radhafën. Dhe vazhdoj pejgamberi për në Hunejn, dhe si kur që e cejka, janë logoru me një ven afër shumë Hunejnit, aty ka mbujt, edhe veç mëngjesi, kur i ka qelë mëngjesi, veç armiku është pregatit për sulm, ka ndodhë me fazinat të pakëndshme, po ka pas arsye pse ka ndodhë to, e kështu me radhë, dhe është zhvillu një betej e pazakëndshme, si ka ndodhë sahabë ashtu asni herë, si kur që ka ndodhë Hunejn, mirë po Zotë Gjellohet prapi kam shëru edhe ka qenë domohon fitoria në safa dhe në radhë të pejgamberit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po për këto zhvillime si ka ndodhë betejë praktike dhe çfarë ka ndodhë, do të vazhdojmë inshallah në takimin të ardhshëm. Deri atë Zoti ju shpëlbloj dhe ju ruaj. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima kareema.